Përshëndetje të nderuar teleshikues, ky është edicioni i lajmeve në televizionin 4+. Semaforët në qytetin tonë janë bërë më tepër pengesë sa ndihmues për qarkullimin e automjeteve dhe të qytetarëve. Subjektet përkatëse që instaluan semaforët në kryqëzimin e rrugëve besojmë se kanë një përgjigje për opinionin qytetar. Vite më parë, në disa kryqëzime rrugësh në qytetin tonë u vendosën semaforët për të disiplinuar qarkullimin e automjeteve dhe për të ndihmuar e lehtësuar kalimin e qytetarëve. Të tillë semafor u vendosën në hyrje e në dalje të qytetit si dhe në disa kryqëzime më problemore në rrugët brenda në qytet. Fillimisht semaforët funksionuan normal dhe drejtuesit e automjeteve e respektonin sinjalistikën e ofruar si në çdo qytet evropian. Me kalimin e ditëve semaforët dolën jashtë funksionit pasi teknikisht kishin çrregullime me sinkronizimin e kohës në ndezjen dhe fikjen e dritave. Sot orientimi i lëvizjeve të automjeteve nëpërmjet semaforëve në qytet është bërë i pamundur dhe ka krijuar shpeshherë rrezik për përplasjen e makinave. Automjetet në qytet janë shtuar, por dhe hyrja e dalja e mjeteve të shumta nga qytetet e tjera e ka bërë të domosdoshëm interesimin e strukturave përgjegjëse me qëllim që të vijnë në funksion semaforët. Gjithsesi, riparimi i tyre dhe vënia në funksion shpresojmë të mos kërkojë vite pune. Në zonën e njësisë administrative Topoj Seman të Fierit ka zbritur përsëri kolonia e karkalecit të Stinës. Fermerët kërkojnë ndërhyrjen e strukturave shtetërore me qëllim që gjendja të mos agravohet më tej. Kolonitë e karkalecave kanë nisur të shfaqen në sipërfaqet e të mbjellave në njësinë administrative Topoj Seman të Fierit. Fermerët e zonës kanë treguar se deri tani insekti i rrezikshëm i bimëve është shfaqur në tokat djerë, por nëse nuk merren masa, lufta kundër tij do të vështirësohet. Banorët e fshatit kujtojnë se edhe vitet e kaluara karkaleci u ka dëmtuar të mbjellat, prandaj kërkojnë ndërhyrjen sa më parë të strukturave për spërkatjen masive të sipërfaqeve ku ka rënë karkaleci. Si vjetë deri tani është në fazat e para nuk dihet se si do të jetë në ardhmen. Dëmton karkalecit mbjellat? Është shumë ngrënës, shumë kultura bujësore, shumë bimë të gjelë bërë të dëmton. Ne kemi të pasur përheshëm, kjo zonë gjithmonë ka në hënë e shumë e populluar nga karkaleci. Dhe duhet në rrëja shtetit, pa tjetë duhet në rrëja shtetit, ka për në fazat e para, sepse është problem për bujësim. Kanë filluar të shfaqen vatrat e para? Sigurisht, ka filluar, në hënë e shkoa optimale tani për ndërhyrë. I dëmton tëra kultura bujësore. Fillon qysh nga misri, fasulja, tëra kultura bujësore, jonxha dhe faragjeret, gjitha. Vetëm një ndërhyrje e organizuar mund të parandaloj. Korespondenti ynë u interesua për këtë shqetësim të banorëve të zonës në njësinë administrative Topoj. Fenomeni ishte i njohur për drejtuesi dhe specialistët e njësisë administrative Topoj. Viktor Tirana, agronom i kësaj njësie, është shprehur se grupet e punës do të zbresin në terren për të parë nga afër situatën e për të marrë masat e duhura. Për problemin e karkalecit, i kanë ardhur shqetësimi nga disa fermerë në redaksin tuaj. Neve gjendjen e kemi në kontroll, për ditë bëjmë monitorimin e terrenit sipërfaqes. Natyrisht janë disa vatra të vogla sporadike, që këto janë shumë në toka djerë, të cilat nuk punohen. Janë disa vatra infeksioni, ndërsa në kulturat të mbjella nuk kemi asnjë dëmtim deri tani. Megjithatë, ne qysh dije kemi komunikuar me drejtorinë e bujqësisë e do ngrem një grup të bashkët punë, do bëjmë sondazhe të duhura, do bëjmë kontrollin e duhur në gjithë sipërfaqen e tokës, pastaj do shikojmë për masat që do marrim. Nëse do ketë në sondazhe do dalin që shkalla e infeksionit është e mesme ose e lartë, patjetër do ndërhyjmë. Nëse shkalla e infeksionit dele, ulet, do shikohet, do monitorohet në çdo kohë. Zakonisht faza e karkalecit është deri në 15-20 qershor, edhe nga rastet e disa viteve shumë të kaluara që kemi patur. Arrim pikun në datën 15-20 qershor, pastaj fillon vetvetiu që bie shkalla e infeksionit të tij. Po ne kemi një sipërfaqe rreth 1500 hektar, që është tokë pa ndar nga ligji, e kjo është tokë dhjetë, të cilët përdoren prokullota nga fermerë të ndryshëm, edhe burimi i infeksionit është kryesisht në këtë sipërfaqe tokë. Që rrin të papunuar sepse nuk punojnë mjetet mekanike, nuk ka mendje të azhësim mekanik i themin atë këtyre vatrave të infeksionit, ky është burimi i infeksionit. Kujtojmë se vitet e kaluara karkaleci ka shkaktuar dëme të konsiderueshme në të mbjellat e fermerëve të kësaj zone, prandaj ndërhyrja në kohë do të evitonte agravimin më tej të situatës problemore. Në qytetin e Ohrit vazhdon sezoni i radhës Ballkan i hapur. Kosova ndon se është i vetmi vend në Ballkan që nuk ka lëvizje të lirë në Bashkimin Evropian, ka refuzuar pjesëmarrjen kurse Mali i Zi dhe Bosnjë-Hercegovina marrin pjesë në cilësinë e vëzhguesit. Kosova është i vetmi vend në Ballkan që nuk ka lëvizje të lirë në Bashkimin Evropian.
Mirë po asë nuk joshen nga përfitimet që do t'i ofroj pjesë marja në nismën Ballkani Hapur. Kosova me qëndrimin e mbajtur deri me tani humb një lëvizje më të lirë të qytetarëve dhe mallrave, si dhe një treg më të madh për prodhuesit vendas. Nga ana tjetër, në kuadër të nismës Ballkani Hapur, Shqipëria, Serbia dhe Maqedonia e Veriut kanë arritur një sër marrëveshjesh që thuhet se kanë për qëllim përmirësimin e bashkëpunimit rajonal. Marrëveshjet përfshin lëvizjen e qytetarëve të tyre me letër njoftime, bashkëpunim në lehtësimin e importit dhe eksportit të mallrave, si dhe një memorandum mirëkuptimi dhe bashkëpunimi për qasje të lirë në tregun e punës. Udhëheqësit e të trija vendeve kanë planifikuar që gradualisht të krijojnë edhe një treg të përbashkët për 12 milion banorët, aq sa kanë të trija vendet bashkë. Nga 1 janari i vitit 2023 është rënë dakord që edhe kontrollet kufitare midis Serbisë, Maqedonisë, Veriut dhe Shqipërisë të hiqen. Edhe pse nuk pritej ardhje në pushtetet dritan Abazovic, në Malinezi duket se ka dhënë sinjale dhe vendi i tij mund të përfshihet në këtë nismë. Për të parë në Operën Ballkan, në cilësinë e vëzhguesve marrin pjesë edhe përfaqësues të Malit të Zi dhe Bosnjë-Hercegovinës. Albin Kurti është ai që refuzon pjesëmarrjen në Ohër. Sipas tij, nisma Ballkani Hapur më shumë i ngjan një Ballkani të hapur për ndikimet nga lindja sesa një nisme për treg të përbashkët rajonal. Lidhur me mos pjesëmarrjen në këtë nismë të Kosovës dhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka kritikuar Kosovën duke thënë se ajo, në thonjza, merret me teori konspirative në vend që të jetësoj bashkëpunimin. Mirpo funksionaliteti i Ballkanit të Hapur vazhdon të qëndrojë në pikpyetje, pasi nuk përfshin të gjashtë shtetet e rajonit dhe Kosova, me sa duket, nuk ka ndërmend të tërhiqet në qëndrimin e saj. Pranimi dhe njohja e personave LGBTI ka qenë tema e një debati në Kosovë. Organizatat për mbrojtjen e të drejtave të LGBTI-s thonë se ky komunitet po përballet me ngacmime dhe dhunë familjare. Në Kosovë, avokati i popullit u bëri thirrje institucioneve qeveritare leqi zhvënëse të zbatojnë kushtetutën e vendit ku bëhet fjalë për lirimin e martesave ndërmjet personave të gjinisë së njëjtë. Ai bëri këtë thirrje gjatë një debati me temën pranimi dhe njohja ligjore e personave LGBTI, pjesë e veprimtarive me rastin e javës së krenarisë. Në muajin mars, Parlamenti i Kosovës nuk e miratoi në parim kodin civil mes kundërshtimesh dhe debatesh të rreftave për shkak të mospajtive me një pjesë të këtij kodi që synon t'i hap rrugë për rregullimin të martesave edhe ndërmjet personave të gjinisë së njëjtë. Në një nga anënet e kodit civil theksohet se bashkësitë e regjistruara civile ndërmjet personave me sekse të njëjta janë të lejuara dhe se kushtet dhe procedurat lidhur me këtë rregullohen me ligj të veçantë. Por ky formulim kundërshtohet nga avokati i popullit Naim Çela, i cili tha se rregullimi i martesave të së njëjtës gjini me ligj është diskriminim dhe si till ai do të kundërshtojë duke dërguar edhe në gjykatën kushtetuese. Organizatat që merren me mbrojtjen e të drejtave të komunitetit LGBTI thonë se gjendja e tyre është përkeqësuar dhe se po përballen me raste të dhunës në familje dhe të ngacmimeve të dhunshme. Kosova ka miratuar në vitin 2004 ligjin kundër diskriminimit dhe përfaqësues të shoqërisë civile dhe komuniteti LGBTI, thonë se kuadri ligjor ofron garanci për të drejtat e tyre. Por ky komunitet ende është i detyruar të jetojë në hije me frikën se zbulimi i orientimit seksual do të mund ta çojë në përjashtim nga familja e shoqëria. Ukraina rallitet si vendi i 5 në botë sa i takon prodhimit dhe shpërndarjes së dritrave të bukës. Në qoftë se gruri i Ukrainës mbetet i bllokuar dhe Rusia nuk hap ngushtitën e Bosforit, situata mund të përkeqësohet, shprehen analistët. Jo shumë kohë më parë anijet që lundronin përmes Bosforit e transportonin grur nga Ukraina për në tregjet globale ishin një pamje e zakonshme. Tashmë ky rregull është prishur. Me bllokadën detare që Rusia i ka bërë Ukrainës, furnizuesi i 5 më i madh i dritit në botë, çmimet po arrin nivele rekord duke kërcënuar trazira. Libani në vitin 2020 importonte 75% të grurit nga Ukraina. Dhe nëse do të shkosh të blesh grur tani, kushton shtrenjtë dhe ndoshta nuk do ta gjesh në treg. Pra në një vend si Libani, ku tashmë ka një krizë financiare, mungesa e grurit mund të sjellë një krizë të madhe. Ankaraja thot se një marrëveshje e tillë shmang rrezikun e konfrontimit midis NATO-s dhe Rusisë, duke pasur parasysh praninë e fortë detare të Rusisë në detin e zi. Nëse gruri i Ukrainës mbetet i bllokuar, analistët thonë se Ankaraja do të përballet me presion në rritje për t'u dhënë anijerve luftarake të NATO-s hyrje në detin e zi përmes ngushtisë së Bosforit në Stamboll, të cilën Turqia e administron sipas konventës ndërkombëtare. Teknikisht dhe ligjërisht kanali Bosforit është mbyllur për
luftanie të dy palive ndërluftuese Ukrainës dhe Rusisë. Turqia u ka kërkuar me dashamirësi vendeve të tjera të mos dërgojnë asnjë anije luftarake. Por do të vijë një moment kur Turqisë do t'i paraqitet një kërkesë ose nga NATO-ja ose nga ndonjë anëtar i NATO-s për të dërguar anije luftarake në luftë. Turqia gjithashtu nuk dëshiron të shohë një përshkallëzim të situatës së pasigurisë duke sjellë forcat e reja si ato të NATO-s për të përballur me Rusë, sepse Ankaraja mendon se kjo do të krijonte një situatë rrezikshme për të gjithë sigurinë turke dhe rajonale. Ankaraja është mes e ndërgjeshme për dëshirën e Moskës që Turqia ta mbajë posforin të mbyllur për anijet e NATO-s, gjë që i jep Turqisë një epërsi të fuqishme në bisedimet me Rusin. Të nderuar teleshikues, erdhëm në fund të këtij edicioni informativ lajmesh. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirëpafshim.